Ka menduar se ishte një grop gjigande në tokë, por u tmerua kur u afrua dhe e kapar. Motociklisti që po lëviste në një pjesë periferike të Limpopo të Afrikës së Jugut, ndaloi duke menduar se përpara ka një ndales në rrugë, por nga afër e kuptoi se ai ishte një gjarë për piton. Pitoni me përmasa të mëdha ishte duke kaluar në anën tjetër të rrugës, ndërsa lëviste mjaft ngadalë. Gjithku ndalesat vendosen për të shpëtuar jetë. Kjo ndales për pak sa më mori jetën. Ka qenë për shkrimi i videos. Nga ana tjetër, ky piton që duket si ngadalë dhe i qetë, mund të sulmonte dhe do të ndiheshe i rrezikuar me pasoja fatale për jetën.